vllazni llak, s'ki qare, pa fol, se mos me të fol, goja të flet, kam për masë. Ma din që do me thonë lider, me pas qëndrimin o bas, mos me qaravesh aty kur dish hi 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 hi, ja me mojt beth për mas, ka ka të sigur me ko me të mojt gjithë notën të ta bo atë punë, Tani, antiplum, të na ondë, për kuj po tutësh? Ti në pa që po, mirë, që ki nevoj mu tut? Pse mu vesh me, me, me jeleka aty? Kush mu të njeti? Të një atë farë bërllogi, ku nuk gjonë krejt dyjan, mi kërku bërllog, si në Kosovë, në politikë s'gjonë. Shë po zyrë ata? Lideri do të me kon i lindun, shiqimin do të me pas serioz, edhe kur të folsh mos më qaravish. E unë jam kon për lider, kur ta kisha kqyrë që është në si, rrek, si t'ja kisha çu sytë, ai të poshtë, ja kisha hongër sytë. Të një farë përdhoqë, të një farë paqurke, të një farë e keni bo atë vend me dhe keni dhinë to. Wallahi s'po ka qare pa cinur pa folë. Ma shumë dhe më jezdun kur e posh Bedriq. Lapa, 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 lapa. Shka i hinja aty. Ai si me kon aty e di që s'qa i ka bon bini aty. Hajde Ivan, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Unë gja Ivan që aty. Qysh je Ivan? Mirë be. Qysh pja bojmë? Shuj, qysh pja bojmë? Ku të më thosh mu hajvan? S'munun që është me mu me bisedu, s'ki shans boti. E kush me lue, qëke me ta, së në garimutit, që pasha zotën gisht vogël ta moj, pasha një Allah, ai saj, s'di politika, e që është ja fut, hajt, as di çka lufta, as, as s'u kon lufta, sen mi këtu, kaj, ka vlaj dhe t'jenë në Serbia, kanë mojtë si pllumin, Çikën e Sokolloviqit, shkllop, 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 edhe aty mirë boll, edhe veç ato e lëshun. Që të do të me ditë, që ka dishka, o, shqiptareca, prek në kryt. E po, që ti ven po merr molli me shkuas në Kosovë, e po të komunën e Drenosit. Katër punëtor, Një traktor, Fergusana që i shkon aj, një përkërlit me guma të shkyme, veç shke ke hënë aton, hënë këton, këta që e pastroj kishe qytetin bërdogin. E ta hongsha komunën, ta hongsha kryetarin, që dhetë vjetë e keni që aty. Edhe apet. Ha, zoti, boltra, me po s'po kam qare, mërë pa folë. Ku kishin mujt ta mu përball me mue në debat, për shembull, në kuvend ku t'isha dal, o, se unë s'qaraveshna aty. S'ka nevoj kravata e kësi, s'pshurrin të une. Me qysh t'isha dal, qa? Është interesant këty me pas edhe çka po flet, edhe qëndrimi. Qëndrimin taman burrë. Ku t'ja kisha nis me fol, si t'ja keni bini, kili vili, E kisha këqyrë që është ti djalë, ti je me kënë po flet, ki kujdes. E atë farë pshërravica që keni ata farë pshërrona plate keni atë analfabeta e shpijuna, qka s'keni aty o vlo, e po dëni me mojtë shtet. Ja që në thënë kena me njek hajnat. Po ku hajni, hajni, qysh me njek? Krejt hajna janë. E do të me hi rena që dolin krejt hajna. Përveç fjalë goje. Ka thonë ja vleraj rrimin, t'ju ka qi nonën, ku ka qu. Bukën ja vleraj, hop, përpjetë. Këto ja vleraj ato e krejt i ka qu. Ja ka bo jetën zezë. Edhe çuditërisht, në këherë menoj, ky popull vlla, a din me analizu, a din me menu, edhe a din me menu për veti, dalin apet i votojnë qata, se i mashtrojnë me vitra. Ja japin, kër vjen para zgjedhjeve, ke po dalin, Ka pak vitra i shkepin. Këta menjëherë i votojnë. Budall. Me 100 euro për shembull, një familje komplet ishte me votue, edhe ja qenë unë në veti 4 vjet që vinë rresht me qato 100 euro. Baci do të me logjiku, do të me pas kry. Nëse s'din, ma mirë është me vetë. Se ata kështu për me dalë në syret, a din me ngjitë kravata, me unë që me i po, po ti beski shka she as në ta, se ty bas me i pos janë, qëre 65 vjetë që tash e bëj, që, pasha zotën, ma i mirë se ata janë, as kravata, as kurgjo, që, thjesht, po këty, këty, bas, kur jam në gjendje, unë me ta thurë kongën një sahat e gjysë, komplet, me tekste, melodi me krejt, unë jam në gjendje me ta udhëheq edhe shtetin e pas. Ma mirë se ata. Ama më kanë zhgënjy këta PDK-ja, o, qa po më dhimet, vetë vetja, po thamë, o, nur zeza, po qysh, s'ka unë ma, ma heret në men, i që tyne, kur i po është tash. Edhe këta kishin vjedhë, vjedhë njëni tjetrit vota, qita ne, që të që të gjithë. E na mos dhe, tash jam ftofë edhe për këtyne, asë një parti, po në rrëtë somë tana, s'janë këto parti, ka s'ka gjanë të, veç në kofë që dëni vota, dhe krejt fonsat e mija, një autobue, një parti të re baci, edhe thërë në baci në ora dy të rrë, ama mu pozitën, që ato që ju me nëni që e kry, që në që kom jo bo, o kur t'ju hinë si kur bukla, o vallahi krejt që kanë vjedhë, kanë mi dorzu, edhe japi popullit, as shkin nuk ka shëndetësi, s'ka siguri, jetë të shtrejt, çka hjekja i popull. Ma zi se në shka ja këni bo, ju ja këni bo ma zi se në Serbi, vallahi ma zi ja këni bo. Vallahi jetë e shtrejt, po në po i veti njerëzit me të përgjysë në Malinë, së e dijen senet. Qysh me jetu? Me 120 euro për shembull, një familje. Qa me bo, qa me hongre? Jo i këri, krenelati, dredhet, për shdredhet, për të për kongat me t'ja futi e shput në hopë të qi, krenelatin e nonës, po qëfar krenelati, po lejk të pordha se na teshe, na kanë tesh, na kanë qitë një pozitë që me të ardhë keq me i thonë veti që je shqiptar, pasha një zot, po. Haj tjetër del ndër na shish është meria tash pas të regjim, hun, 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 kur gjo hiq. Haj tjetër atje, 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 plot e keni bërllog, o njerëz, bërllog. Po shumë në ndërras, kur jam konë, da me një golf, tash, thjesht. Vishim, a parkëshim për inotit, bitët, boshave, dhe që kanë vjedhë. Xhipat, njëherë ma këshin pa blloku, s'më isha me dalë. Kështë që, natë, mërë la perat e dreqit. Po ka laja me vjedhë, po që marrë lakmi une. Haram! Unë këto kam halal. Se kum vjedhë, kum bli. Me paret mija. Pastaj, Politikani kur zgjidhet i jepet një pozitë do të me pas ndjenja njerëzore, do të me pas dhimbje për njerëz, do të me, me punu drejt o vlo, me këqyr atë popull, çka ka nevoj, jo me marrë veç për veti. Ju që keni të bua, si të PDK-së, si LDK, tonë, këta vevekucat e krejt, ju bocit krejt ato pare që i të bëni që tash, gëre bacinur. Keni bo miliona, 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 keni me javlo thëmijëve. Ata thëmija kanë me hongër edhe s'kanë me pshurë në juve kur desni hiq as emni me ja përmen. E na dyja keni me dhotë një llogari që ja keni hongër i darën e popullit. Thëmija sotit s'ta dinë pas, lej çka dush. Po në madhe, veç çka i keni qu pesh edhe keni bo, i bëni kriminela me atë punë. Dikuj i pëlqen, dikuj s'i pëlqen, kuj s'i pëlqen, s'ka nevojë me m'ngu vlla, as me komentu. Kuj i pëlqen e ngan. E mos jeni me sha në komente, këne unë kum dhonë dorëheqje për politikës, pshurrin to edhe pik, n'as një parti. Prandaj s'kini nevojë me sha. A me fol flas? Çka të shëzi e tërë kam me qitë, bile ku të shkoj që tash në Kosovë, nëse shkoj, kam i morë tre telefona, e një kamerë, kush shoh keq nëpër Kosovë, mi inqizu e mi publiku të të sheh krejt bota të të sheh, krejt, krejt zezat kam jau qitë. Sa të muj, qaja puna me mu dhe e jam e qaja ka me ku. Me tas, as mos me pos, s'kam marak as me folës, as një hiq hiq, veç do shokë që i kam kështu. Aty këty që janë pa politikë, janë që i kam jarona e meqe sen. Ju përshëndet Bacanur, e inshallah, çon Zoti men aty ku nuk ka.